më romantik se kur, maestro uron për ditëlindje partneren. Ai të shmënjihet si lezeti Big Brother VIP 2 edhe po flasim për maestro Armando Clod. Armando Clogerin, sot për Armando është një ditë speciale pasi partneria e tij feston ditëlindjen. Kujtojmë se me partneren e Armandos Aidën u njohon në Big Brother VIP kur ajo hyri për të surprizuar bashkëshortin dhe i zbuloi dhe gjinin e fëmijës që po prisnin. Ata do të bëhen prindër të një vajze për herë të dytë. Sot dua t'i uroj ditëlindjen gruas më të veçantë që kam njohur, me cilën kam lidhur jetën prej vitesh dhe që po më bën babain më të lumtur të dy vajzave. Gjithmonë kur vjen fjala për frymëzim, mbetesh vetëm ti, muza ime. Gëzuar ditëlindjen dhe ashtu siç e thot kënga dedikuar ty, gjithë jetën në krahët e njëri tjetrit, shkruan Armando.